بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلينا الله جل جلاله دو چندر اندي سمومنت ما حديث بروفتيك چه ترسمتون نبو أيوب الأنصاري رضي الله عنه كثوت جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا برسم نبيتك بغمير صلى الله عليه وسلم ذي صوت علمني وأوجز më mëso mua dhe mjet shkurtimisht mësime. Dhe më dhënë disa gjërat shkurtra, disa gjërat shkurtra, por kuptim plota. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot e këshillon me tre këshilla të vjera, tre këshilla të ardhra, ku thot idha sallejte fa salli salaten muwaddian, kur të falësh falo sikur të jetë namazi i fundit. Kjo ishte këshilla e parë. E dyta, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot la takallam bi kalimatin ta'tadhiru min, mos fol një fjalë, mos fol me diçka që ti do të bëhesh pishman për saj. E treta, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot wajma'i al-ya'sa mimma fi aydi an-nas, edhe mos lakmo me atë që kanë njerëzit. Ndalem pak tek pika e parë, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot falu sikur të jetë namazi i fundit. Pra në këtë formë ti arrin frikë respektin ndaj Allahut xhelle xhelaluhu. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka përmend namazin sepse namazi është nga shtyllat kryesore të Islamit që e bën lidhjen e fortë me Allahun xhelle xhelaluhu. Kur janë pyetur disa prej selefëve për namazin, për faljen e namazit, kanë thënë falë namazin, falë namazin sikur qabën ta kesh para, xhenetin nga djatha, xhenemin nga majta, siratin poshtë këmbëve edhe vdekjen pas krahëve. Këshilla e dytë, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam po na këshillon që mos të flasim diçka që ne bëhemi pishman. Në një hadith tjetër, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thotë rubbe kelimetin la yulqi laha balan yulqa fi jahannam 70 qariba, ndoshta një fjalë që nuk i vjen rëndësi dhe hidhet robi në zjarrin e xhenemit 70 vite. Në këshillën e tretë, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam po na mëson që mos i varim shpresat tek njerëzit, por se shpresa e fundit dhe e para dhe e fundit të jetë tek Allahu xhalla xjalaluhu. Përmendim Salim ibn Abdillah, një prej dietarëve dhe fukahave të Medinës. Kur ishte në xhamin e shenjt Qabën dhe Hisham ibn Marwani, halifja e muslimanëve Emawi në atë kohë, e pa Salimin, një prej dietarëve të mëdhenj, dhe i thot Salimit, thot më kërko, dhe donte që ta respektonte. Salim, një prej dietarëve të mëdhej, i thot, duke kuptuar mirë se çfarë do thot kërkim ndaj krijesës, thot, unë kam turp që t'i kërkoj dikujt tjetër përpos Allahut në shpinë e Allahut. Edhe Hisham ibn Marwani, mas një pa kur doli prej xhamia, prej qabës, urdhëron që të ta therrasin dietarin e madh Salimin, edhe donte që ta respektonte. Kur vjen Salim, i thot Salim, kërko çfarë dush, dua të respektoj. Thot, çfarë kërkoj? Kërkoj dynjan apo ahiretin? Thot, kërkon nga dynjaja se ahiretin se kam dorë ka Allahu xhelle xjalaluhu. Thot, un thot kam turp, nuk i kam kërku Allahu xhelle xjalaluhu posëdosit dynjas. E si ati që e posedon dynjan, e si t'i kërkoj ati që nuk e posedon dynjan. Pra këta ishin tre këshilla të hyra që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sallam të shkurtra dhe të hyra të arta që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sallam e ia dha këtij personi i cili donte të mësonte edhe të merrte këtë këshill. Allah e shpëlbim.